Qytetarët Ferizajas janë jashtëzakonisht të brengosur me rritjen e paralajmëruar të çmimit të energjisë elektrike, sepse sipas tyre kjo rritje është e papërballueshme për shumicën e familjeve kosovare. Rritja është për momentin, edhe në çfarë kohë jetojmë, në çfarë kushte jetojmë, është katastrofë, me të vërtetë. Se unë jam pak pensioner, veteran i arsimit, marrë në tjetër ka nuk kam, me një pension, si që është në Kosovë, është shtirë për balot. Edhe nuk është çështja e vetëm rrymës elektrike, gjithësisht energjisë elektrike, por është çështja shumë faktorëve, si që përndikon gjërat ushqimore, vaj, sheqer, miel, e gjërat tjera që vetëm ato shporta e familjare shtëpisë shumë për adopsohet. Kështu që po kemë probleme edhe ne me të vërtetë si njerëz, mandej po lindin stresi, traumat, gjendja psikologjike, të gjitha ato ndikojnë. Po s'ka ti vojsh, jetojmë në kushtet e tila. Po shudi, s'ka me thonë, s'ka me ndojmë kjo, nëse veprojnë atë s'ka po thonë e katastrofike. Ai, për momentin, nuk mund më i përballu njerëzimi, ose më s'flas më që po flitet, po po thëmë i shala nuk është ta e vërtet, se për në ishe më katastrof. E me ndo që e rjedu i pas, pak mend të bazat e klasa punëtore atje që s'kan tarna personale, si dhe mos pensionista sen. Normal që duhet më rrit, mirë po mënyra që kanë zhjet, po duke që në kanë regull, për shkak se shumë e kanë kompliku. A realisht me folë, duhet më rrit, po jo në qëtë mënyrën të cilën e ka para pasë zëreje. Për që kam e mendur, e energjisë nuk është favor qytetarëve, për që jetë dikosh mundët me që nuk ka potencial ekonomik, disa nuk kanë, nëse nuk bën një kategorizim. Për shemë, këta që haqënë pak, mi letu, bizneset ose të tje që kanë potencial të madhë, mi në ka hu, nështë dhe të këpërsehej. Për ndryshë një shtese ullë, dhe të këtë fshirë. Krahas shtrejtimit të paralajmëruar të energjisë elektrike, Agjencia e Statistikave të Kosovës thotë se nga muaji prill i vitit të kaluar, në vendin ton ka pasur edhe rritje të çmimeve të produkteve ushqimore, me qras norma vjetore inflacionit në dhjetor të vitit 2021 ishte 6.7%.